Gjën që kemi pas një lidhje. Po qa kjo qa mi thonë? Të lutem. Po s'po di qa mi thonë. Asnjë gjë. Një hiç. Një zero. Një hiç. Një zero. A, jo, more. Jo, more. Do me thënë, tani që të leverdis ty, kjo gjë bëhet vetëm kur je i lidhur. E kom thonë, po Po jo, ti jo. këtu gjithkohës ke lobuar që unë nuk mund të kem asgjë me këtë gocën. Unë nuk mund ndjej të kem- për këtë gocën. Unë s'do kem kurrë gjë me këtë gocën, as tu brenda, as jashtë. Pret, moj, po. Kurse tani thua që lidhje i bi me qenë. Bebe, që ky pozicion është më Daje. mirë. Po që ky pozicion po më qetëson. Daje. Kur po çuna s'po më me. Ndaje. A mund ta ndash dot? Një bëm. Qa mu është mi thonë për ti që kena pas në një me njëri tjetrin? Një hiç. Një hiç? Po një tallje. Një tallje. S'mu është me thonë ashtu. Një tallje, një kalim kohe nga ana jote. Je ndje mirë për Pse më po mi momentin. ul poshtë? Jo, po kjo është. Këtë ke bërë. Ma bëj Egli pa Mo bër Egli për zotin, po Egli po ta analizon. Zotin, për mo. Egli po ta Po ma analizon. mos ma thuj që ta më, Po flas me fjalët e tua, o Po Besart. pret, bezemena, po pse?